Gjithë. Bëre i doli me fotografi ku shihen letërnjoftime dhe me qëndrim se zgjedhjet në diaspor kanë qenë të parregullta. A mund të na jepni më shumë detaje për parregullsitë gjatë procesit zgjedhor si vjet në diaspor? Dhe për herë pardon, ato në Bashkimin Demokratik për Integrim ka dalë në gjitha zonat. Është një fakt që Partia Shqiptare garon në gjitha zonat, në Maqedoni dhe jashtë Maqedonisë. Më thonë në 6 zonat edhe në 3 zonat Europa, Amerikë dhe Australi. Dhe për këto 3 zona isha unë përgjegjës. Ne dolëm dhe më thonë me kandidat të cilët dolën nga baza, ku nuk ishë kriterë vetëm që elementi partijak, po element që t'jenë njerës të qëlluar dhe më thonë që i përkra diaspora. Mirë po, fatkecish dhe më thonë edhe sot, si edhe ma herët, konstatoj që tek zgjedhjet e diasporës ka pas parregullsi të shumta. Mund të, dhe më thonë, ku drejt për drejt ka luajt një rol të jashtëzakonisht të keqë Ministria Punëve të Jashtme në përmjet ambasadave të Maqedonisë, me obstruksionet të ndryshme në vazhdimësi të procesit, duke dalë me qëndrime të kundërta nga Komisioni Shtetëror Zgjedhor, herë duke leju dhe më thonë që të regjistrohen qytetarë që janë në diasporë në mënyrë grupore dhe më ndej duke thonë që duhet një nga një të shkon në ambasatë. Pastaj në qështja tjetër është edhe mbrenda Komisioni Shtetëror Zgjedhor ka pasur parregullsi apo nuk janë marrë masat e duhura që unë i shoh si tendencioze. Me liç është e rregulluar që në një vend votim, domethënë ku te kalohet mbi 1000 votues, duhet të ketë dy vend votime, domethënë në momentin që ka mbi 1000, pra aty nuk mund të ketë zgjedhje normale, po duhet të organizohen dy vend votime që të jetë në mos ketë fluks të madh, mos ketë ngatresa për qytetarët dhe mos ketë pritje, domethënë për qytetarët, dhe këto pritje janë jashtëzakonisht me efekt negativ, sidomos në diaspor, ku duhet të uthohet me orë të tëra, si që është rasti në Bern të Zvicrës, ku ka pasur, para prakisht është ditur që ka mbi 4000 të regjistruar, nësa ka pasur vetëm 2 vend votime. Si në bas ligjit, është dashtë këtë 5 vend votime aty, që mos vjen deri tek paraqitja e radhave të qytetarëve të cilët presin me orë të tëra për të realizuar drejtën e vetë. Qështja tjetër, domethënë, është se edhe përkundër parregullsive në mënyrë institucionale, obstruksione që mbo ushtrim pushtetit, domethënë, konkretisht domethënë nga VMRO, DPMNE, ka ndodhur edhe një çështje e cila ka të bëjë me falsifikim brenda Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Mbi 3000 qytetar të diasporës shqiptar kryesisht janë të fshirë nga listat e regjistrimit. Edhe kjo mandej ka krijuar një kaos të madh tek diaspora, një revolt të madhe, ka krijuar një energji negative që ka pengu fitoren e sigurt të deputetit shqiptar, pra flas për Europë. Për Amerikë dhe Australi ka pas parregullsi, po nuk kanë qenë vendimtare për fitore, domethënë të njërit apo kandidatit tjetër. Edhe atje ka pas, domethënë kanë bërë regjistrimin vetëm të jetë të voton në Washington, i cili jeton në Washington e kanë dërguar në New York. Apo prej New Yorkut e kanë bërë të kundërt, prej Dallasit kush. Mirë po, ajo që është kruciale është që edhe njëherë me plot përgjithësi e them që mbrenda Komisioni Shtetëror Zgjedhor mbi 3000 qytetar shqiptar të diasporës, kryesisht pra në Europë, janë të fshirë nga lista e regjistrimit në mënyrë skandaloze, në institucionin më kompetent, do më thonë, për organizimin e zgjedhjeve në Maqedoni, dhe për këtë dikush do mban përgjegjësi. A ishte i nevojshëm bojkoti i zgjedhjeve presidenciale dhe a do të mundet që konsensualiteti të shprehet në mënyrë tjetër? Do thonë, a nuk ishte Bendarovski kandidat konsensual mjaftueshëm pasi që LSDM-ja nuk kontaktoi partinë tuaj? Më parim, do më thonë, nuk kemi të bëjmë këtu me emrat të kandidatëve, po më parim në më thonë kemi të bëjmë me idejën e Bashkimit Demokratik për Integrim që Maqedonia duhet të reflekton dhe udhëhecit e institucione, udhëheci i shtetit, domethënë duke fillu nga kryetari i shtetit, duhet të jetë një njeri i cili do përfaqëson
fillimisht dy komunitetet në Maqedoni, komunitetin shqiptar dhe Maqedon, edhe mandej pse jo dhe komunitetet e vogla që janë në Republikën e Maqedonisë. Pra flasim për ide, shqiptarët mënyrë pothuajse mënyrë unanime, me një përkraje jashtëzakonisht të madhe, përkrahen idenë Ali Ahmetit, përkrahen idenë Bashkimit Demokratik për Integrim. Fatkeqësisht, domethënë ideja nuk u realizu tani, po kjo nuk do të thotë se ne kemi heq dorë nga kjo ide. Ne kontestojmë presidentin aktual, legitimitetin e tij për shkak se nuk përfaqëson shqiptarët në Maqedoni, zoti Ivanov. Edhe ne nuk heqim dorë nga ideja, do shkojmë deri në fund pra në realizimin e kësaj ideje. Dhe për ide, ja vlen dhe më thonë që të veprohet, të punohet edhe disa vit. Si menagjohet balancën dhe etnik në komunën tuaj? Komune Qajirit është në miniatur, një Maqedoni e vogël, ku dalimi është që këtu shumis janë shqiptarët, ndërsa në Maqedoni janë Maqedonasit. Mendoj se mbrenda këtyre viteve kemi arrit, dhe më thonë, të bëjmë disa ndryshime, sepse diskriminimi në mënyrë shumë transparente ka qenë evident në komunën e Qajirit. Në një komunë ku ka 57% shqiptar, ka 15% komunitetet e vogla, bosnjak, turq dhe rom, dhe mund të ketë edhe në simbolik numër të vogël, domethënë edhe komunitetet e tjera, 24% maqedon. Unë trashëgova në vitin 2005 kur u formu komuna e Qajirit një administrat monoetnike, të pastër maqedone, prej të portirit deri tek udhëhecit e sektoreve. Dhe mrenda këtyre viteve, domethënë unë do marr vetëm administratën për ta përshkruajt, domethënë se çka ndodh në komunën e Qajirit. Sot administrata e Qajirit, domethënë e reflekton në realitetin që është në Qajir. Ka shumicë administratës shqiptar, mirë po mbrenda administratës ka të punësuar edhe turq, ka të punësuar edhe rom, ka të punësuar edhe bosnjak, ka të punësuar edhe maqedon. Dhe janë në nivele të ndryshme, domethënë brenda administratës. Dhe reflektimi i realitetit, domethënë edhe të administratës së Qajirit e bën komunën e Qajirit si institucion më të parafort për qytetarët e saj. Çdo qytetar, pa më parasysh përkatësinë etnike, fetare apo diçka tjetër, e ndjen se është institucion i vet ku duhet të zgjidhet problemet e tij, ku duhet të përmirësohet standardi i qytetarit. Dhe veçanti do potencoj një shembull që nuk eksploatohet shumë, po duhet eksploatohet, do të thonë, si shembull i mirë, është qarshia e vjetër, e cila tregon në mënyrën më të mirë se si jetohet bashkë. Qarshia e vjetër, do të thonë, ishte para rënimit, para shkatërimit, para vdekjes së saj për shkak politikave të gabueshme. Në momentin kur u kuptu që qarshia e vjetër mund të ringjallet vetëm kur të gjithë jemi aty, jo vetëm shqiptarët, por kur aty do janë edhe turqit, edhe maqedonasit, edhe të komunitetet e vogla, në këtë mënyrë aty do janë edhe turistët, ku është arritur në mënyrë rapide numri, e bëjnë që qarqia e vjetër sërish të kthehet në një prej qendrave më frekuente në Republikën e Maqedonisë dhe në qytetin e Shkupit, dhe qarqia e vjetër është një prej shembujve më të mirë, më thonë se si bashkëjetohet duke e vlerësu dhe vlerat e njëri tjetër, duke i vlerësu ndryshimet, do më thonë, që kemi në mes ne. Si do t'i vlerësoni, do më thonë, marrëdhëniet ndër etnike në Maqedoni? Sa, nuk mund t'i, nuk mund t'em se janë në mënyrë solide, nuk mund t'em se janë në atë nivel të cilin e dëshirojmë. Unë mendoj se sa më shumë që implementohet marrëveshja e Ohrit, sa më shumë që marrëveshja e Ohrit do shihet si vlerë nga vetë maqedonasit, aq më tepër do të thonë që do kemi marrëdhënie më të mira ndër etnike. Në momentin kur marrëveshjen e Ohrit e shohim vetëm shqiptarët dhe komunitetet e vogla si mundësi për trajtim dhe për avancim të pozitës së tyre, do të thonë nuk mund të presim një perspektivë më të mirë në Maqedoni. Në momentin kur vetë maqedonasi, do të thonë, dhe kupton se sa më tepër implementon marrëveshjen e Ohrit, sa më tepër i avancon shqiptarët dhe komunitetet e vogla, atër mund të presim në një situatë më të mirë dhe një perspektivë më të mirë. Tani për tani, dhe më thonë, nuk mund them se jam i kënaqur, dhe më thonë, nga marrëdhëniet ndër etnike. Duhet të punohet shumë më tepër. Rasmussen tha se nuk ka hyrje në NATO pa zgjedhje në emrit. Në samiti NATO-s është në shtator dhe nuk ka gjasa të zgjidhje në emrit i tëre atër.
Bëtërile e mërujë nëse Macedonia nuk me tis për antarësim në NATO në shtator dhe të rëshqyrtoj pjesë marrën e saj në qeveri. Do të thosë se kjo mund të kemi prapës që jemi të në të këti vitit? Ne jemi partidë, më thonë, shumë serioze, subjekt i cili tek komunitetit shqiptar, prej themelimit deri më sot, në vazhdimësi fiton 70% e votave të shqiptarëve, pra nuk kjo nuk është rastësi, dhe këtë një prej faktoreve, dhe me thonë, për këto fitore të Bashkimit Demokratik për Integrim, është konsekuent ndaj platformës, ndaj programit, dhe ndaj ideve që i paraqet para opinionit. Ne në qeveri, dhe me thonë, kjo qeveri është qeveri tematike, qeveri, dhe me thonë, ku kemi vu para vetës, kemi spostu, kemi prolongu disa kërkesa nga agenda jonë, që kanë bëjnë drejt për drejt, dhe me thonë, me avancimin e pozitës e shqiptarëve, dhe kemi hy me një kërkes kryesore që mbrenda këti 6 mujëvore, deri dhe pas samitet e NATO-s, të zirë, të kapim, do të them, një prej shanseve të fundit që, për antarësimin e Maqedonisë në NATO, dhe Bashkimi Demokratik për Integrim punon intenzivisht në këtë drejtim, jemi optimist, jemi të vetëdijshëm që kjo nuk varet vetëm nga BDI, varet edhe nga Maqedonia, nga Greqia, varet edhe nga faktorin ndërkombëtar, po ne po bëjmë të pamundurën që Maqedonia të jetë pjesë e NATO, sepse vlerësojmë e vetëmja perspektiv për Republikën e Maqedonisë është NATO dhe Bashkimi Evropian. Ne jemi optimist që do ndodh, eventualisht nëse nuk ndodh, organet e Bashkimit Demokratik për Integrim se edhe një herë potencoj dhe rishqyrtojnë pjesëmarrjen në qeveri, sepse nëse në një qeveri, do të thon, nuk realizohen prioritetet, prioritet mbi prioritet është NATO dhe Unioni Evropian, atëherë vjet në pikpyetje pse duhet jemi në atë qeveri.